kanë nxjerrë nipin nga burgu të ndaluar për vjedhje. Denoncimi Berishës, kush është i fortë i PS-s në Mirdit. Ish-kryeministri Sali Berisha ka bërë publik në rrjetet sociale një mesazh të mbërritur në adresë të tij të një qytetari nga Mirdita, i cili denoncon një person që sipas tij është i Partisë Socialiste për të cilin thotë se është drogaxhi dhe bën ligjin në Mirdit dhe në Lezhë. Sipas tij, ai quhet Lazer Beci, i cili përpara disa ditësh ka nxjerrë nga burgu nipin e tij të arrestuar në flagrancë nga policia, sepse ai kishte vjedhur shumë shtëpi dhe bagti. Sipas qytetarit, kjo ngjarje ka ndodhur përpara 5 ditësh. Ndërkohë Berisha shkruan përkrah mesazhit të publikuar se për kakistokratët ligji nuk ekziston. Ja dhe statusi plot i tij. Soi kakistokratëve mund të vjedh sa të dojë, për ata ligji nuk ekziston. Ja dhe denoncimi i mirëditorit digital. Zoti Berisha lexoje këtë SMS se është për të qeshur se kush po na qeveris. Në Mirdit rëshen një Lazer Beci, Partisë Socialiste, drogaxhi, bën komandë në Mirdit dhe në Lezhë. Ky Lazeri nipi këtij u kap në flagrancë nga policia sepse kishte vjedhur shumë shtëpi dhe bagti. Policia e kapi dhe ky socialisti i nxori dhe ato janë jashtë tani dhe po vjedhin përsëri. Kjo ngjarje ka ndodhur tani ka 5 ditë. Kush po na qeveris? Hajdetet baktive.